Sot, shikues të sofrës, në këtë bukuri kam përgatitur një pogoqe tradicionale të pjekur me saq, cilën e kam përgatitur me shmand, një recetë të thjesht tradicionale, cila do t'ju pëlqej qoftë se përgatitni. Besoj se kam ju pëlqyer receta, ku ta shihni videon në vazhdim. Filloj me përgatitje. Në një enë më të madhe i hedhim 2 vezë. Tek vezët shtoj 500 gram me shmand, 50 ml me vaj dhe masën e përzi mirë e mirë, gjërësa gjithë përbërësi të bënë një masë. Kam përzier mirë masën, mund ta përgatisni me kos dhe me mos katuni, qofse keni dhe del dhe më e mirë, mirë po shmandi e ka shijen ku thuaj të njëjtë si kurse të masës. Ja shtoj një lukt mesme me soda bikarbona, përsëri e përzi masën. Kemi përzier dhe ka fillu që të bëhet një loj shkume, kjo e bën pogoqen dhe më të mirë. Ta shehedhi millen, masat e millet asnjëherë nuk dihen fikse, këtu kem 1 kg dhe ja shtojmë një luk gjele me krep. Millen do e shtojmë gradualisht gjersa ta formojmë një brumë të butë. E përzim në fillim kështu me luk. Shtojmë pjesën tjetër, përsëri e përzi. Tash dhe punojmë me dorë, duke që të fitojmë një brumë shumë të butë, ma mirë të delë pogoqja. Kam punuar brumin 2-3 minuta, kam fitu një brum të ngjitur, mu ka ndosh dikon rreth 700 gram me mill. Tash brumin e kalojmë tavolinën e punës, hedhim mill. Sa më i ngjitur tjetë brumi, aq më e mirë do del pogoqja. Dhe tash brumin dhe punoj, dersa t'ja japim formën. Kështu e rrokollisim tek milli. Ja kam dhënë një formë të rrumbullakët brumit. Tash pak kështu me duar dhe e hapi dhe dhe vendosi në tepsi. Tepsien e kam lyer me vaj dhe për sëri e hapi në tepsi. Bëj më të hollë që më la të bëhet pjekja. Unë do e pjeki me saq, kurse ju mund të pjekni dhe në shporetin elektrik. E hapim në masinë dhe shiruar. Unë do uhem të e formën rrethore. Ja kam dhënë trashësinë duhur dhe jam mundu që t'ja jap formën rrethore. Tash do e prej nga pjesa e sipërme. Mund ta preni në çfarëdo lloj mënyrash. Unë do e prej me këtë thikën e brumit në formë të revanis. Dhe ja pash atë formën tradicionale. Shumë bukur del në këtë mënyrë, në këtë formë. Besoj se është mirë. Dhe sipër do e li, këtu kam hill një të verë të vezës dhe ja kam shtu 3 lukë gjele me vaj dhe do e li nga pjesa e sipërme që ti formuhet një kure me kuqe dhe me sheshme. Munduhem kështu me anë të një brushe ta bëj gjithë si përfaqën.
Kam lyer gjithë si përfaqen me të verdhën e vezës dhe po gatë që ashtë gati për pjekje, si që cejka dhe më herët, unë do bëj pjekjen me saq, kurse një njohë se bëni pjekjen në shporetin elektrik, do e pjekni në temperaturë 220 gradë rrëth 25 minutave. Tash do bëjmë pjekjen, kam dhe i zjarë dhe kam bërë zjarën prush, kam bulu kështu saqë, dhe në fund ka prush, dhe si për prushit kam hinë të këto, tash e vendu si po gaqë, ja vendu si saqë, dhe e pjeki rrëth 20 minuta duke kontroluar vazhdimisht. Po gocja është pjekur mjaftushëm, vazhdimisht e kam kontroluar, tash e largohim nga zjarri. Ka një arumë shumë të mirë. E kemi largohim nga saqë, sepër do e lijim pak me gjallë, që t'i zbutet koja dhe të bëhet ma shishme, ta merë një shkëllqim. Korja e pogaqës dhe se së shmir e lojmë që të ftohet dhe është gati për konsumim. Pogaqëja është ftohur, të ndojmë dhe një pjesë, vërtet ka dalë shumë e mirë e but. Besoj se dhe shia s'ka për mi mungu. Gjithë ju motra që përgadisni në këtë mënyrë pogaqe tradicionale të përgatitur me shmand, të pjekur me saq, ju bëft mirë, ju faleminderit që ndoni kohë vazhdimisht për recetat e mia, jepni komente të bukura, mirëmbeqje nga sofra shqiptare deri në recetën e radhës.